Një nga emrat që ka marrë më shumë vëmendje në këtë edicion të Big Brother VIP Kosova 4 është padyshim Dolce. Modelja, e cila komentohet gjerësisht për pamjen e saj joshëse dhe stilin provokues, është bërë menjëherë një nga vajzat më të pëlqyera të sezonit. Megjithatë, shumë pak e dinë që Dolce është thjesht një emër skene. Emri i vërtetë i banores është Dona. Që prej hyrjes në shtëpi, Dona ka qenë në qendër të vëmendjes, veçanërisht për romancën e saj të re me banorin Eduard Kuçi, e cila po zhvillohet para syve të mijëra shikuesve. Por, aventura e Donës nuk do të kufizohet vetëm në Prishtinë. Bukuroshja pritet të bëjë një hap gjigant në karrierë këtë të premte, kur do të transferohet zyrtarisht në realitetin show-n italian Grande Fratello. Ky shkëmbim historik synon të testojë nëse Dona do të arrijë të bëjë për vete edhe publikun italian, ashtu siç bëri me atë shqiptar.